Ja, kallade latin. Erdogan. Belçute, sen Belçute. Bitti. Ne istiyor reportse? Baba. Ah, ne iş var? Masaf, Moskova ne şu? Lenele de. Lenele de bitti mi orpa? Lenele mi şu olmuyor? Hadi. Zakonet me full full. Zaten dur işte. Mosafran shum. Mosa po pora. Edoan makinë. Çfarë është kuptuar për mosafran? Ne pata takimin me kryetar Degëve të LDK-s. Diskutimi ka qenë lidhur me përgatitjet për majtjen e kuvendit për zgjedhjen e kryetarit të ri të LDK-s. Kuvendi mbetet mahët me datën 14 mars. Nga Degët është kërku që ata të organizohen në mënyrë që gjithë delegatët e kuvendit që nga Degët, sepse tek ne Degët i dërgojnë delegatët e kuvendit, ata që janë zgjedhë në kuvendin e kaluar zgjedhor, sepse ky kuvend nuk është kuvendi për gjithë shumë i LDK-s, në bënë përgatitjet e duhura, të shkoj kuvendi si duhet edhe të përmbyllim këtë që është një me datën 14. A është Mustafa u diskutuar për emrat e kandidatëve? Jo, jo, në asnjë rast do të thotë nuk kemi diskutuar sepse nuk ka qenë qëllimi që të diskutojmë. Ne çështjen e kandidatëve lëm çështje të kuvendit. Ata kanë drejtë që edhe ditën që mbahet kuvendit të propozojnë nga komisioni kandidues dhe ne nuk dëshirojmë që fare të interferohemi tek emrat, mirë po unë si kryetari LDK-s akoma jam përgjegjës dhe jam interesuar që të mahat një kuvend i rregullt, që procedura të shkoj si duhet, që të zbatohet në tërsi statuti i LDK-s në këtë proces dhe që kryetari të zgjidhet nga delegatet, 355 ai ka kuvend hyrë dhe jo nga ndikimet të tjera. Po, është një kandidaturë zyrtare deri më tani apo jo? Jo, nuk ka kandidatura zyrtare, kandidatura zyrtare i për në kuvend, edhe pse ka pas disa deklarime në për media të ndryshme, por kandidaturat zyrtare ne i presim në kuvend dhe nuk dëshirojmë që asë kryesia, asë unë si kryetar të interferohemi në atë paraprakisht, sepse do të lëmë hapësirën që kuvendit dhe nësë. Zotri Mustafa, si vlerësoni e fiturën e Vjus Osmanit, keni thënë që s'do marrë vota brenda LDK-s, por doli kandidatja më e votuar? Unë nuk komentoj tani fitoret individuale, është çështje e qytetarëve, cilët kanë votuar, dhe unë e respektoj votën për çdo njeri, jo për vetëm për Vjosën, por çdo votë qytetarëve e respektoj për katë arsye dhe jemi shpresë i pranojmë edhe rezultatet e zgjedhjes. A i duke për kralit Fjazin si kryetar të LDK-s, ka ankesat shumë të atë antarëve të këshillit të përgjithshëm të cilët po përmbetojnë që ka takime të fshehura ose takime të grupe të ngushta që po favorizohet një kandidaturë të caktuar? Jo, nuk ka asnjë takim grupe të fshehta ose të grupe të caktuara. Gjitha takimet tona janë takime të hapura që mahen me kryetar Degëve dhe në kryesi dhe mund t'ju them që gjithë ata që deklarojnë çështje të tilla gënjejnë. Do të thotë gënjejnë edhe opinionin edhe tentojnë që të krijojnë një situatë jo të mirë para kuvendit të LDK-s, edhe unë kisha lutë edhe ata, edhe mediat që mos dëgjojmë çështjet e tilla sepse ka pas rënd të mëdha edhe për klane. Unë 10 vjet jam kryet LDK-s, por kërkush deri më sot s'm ka thonë që unë kam pas një klan të LDK-s ose kam punuar me një grup, por i kam trajtuar njëjtë sikur se një degë që ka dhonë 300 vota, si një dijek që ka dhonë 50.000 vota, pra ndaj janë qështje cilat janë shumë tullta, të pavërteta, edhe nuk i shërbejnë LDK-s edhe kuvendit që ne ma. Gjithën me preferencat i uja për kretarën? Ska preferenca, ska preferenca. Kënë duke është i përpara? Me qëfar drejte unë japi veti, ose japë preferencë një kandidati. Preferencët japë në kuvendi, pra ndaj edhe ju sështë e mirë që t'insistoni për emna konkret dhe për pikpamjet e mija, sepse nuk kemi pikpamjet e tila, as preferencët e tila. Preferenca ime është në kryet LDK-s, në vjeni njerë që i mbronë vlerat e LDK-s, që e qonë LDK-n për para dhe që LDK-ja ja kthehet si forcë fituese në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është me rëndësi, dhe ne nuk ja gjese emnin janë gjetë
kuvendi, jo unë si kryetari të LKS. Apo diskutohet për dorëheqjen e kryetarëve të degëve me që po kërkohet? Jo, ne po bëjmë vetëm përgatitjet për kuvendin për zgjedhjen e kryetarit të ri. Ato çështje mbesin më vonë të diskutohen në LDK. Faleminderit.